Seanca e sotme në kuvent u fokusua në disa çështje procedurale dhe politike, duke përfshirë mocionin me debat të kërkuar nga Partia Demokratike mbi programet e qeverisë për 4 vite të ardhshme. Opozita kritikoi mënyrën se si mazhoranca po menaxhon rendin e ditës dhe kërkoi që kërkesa për shkarkimin e kryeparlamentarit Niko Peleshi dhe ripërsëritja e seancës së prezantimit të programet të qeverisë të përfshihet në diskutimet parlamentare. Zoti Peleshi, unë e kuptoj nxitimin që ka këtu për të mbyllur gojën opozitës. Por minimalisht po të kishit dhe këtë nxitim na jepni rregullore, do e kishim pasur rregullore. Së dyti, nuk e di, po nuk ka vend botës që parlamenti mblidhet vetëm për të notarizuar proces verbale. Kur do diskutojmë ne këtu për ato çështje që po diskuton e gjithë bota për ne. Ne këtu diskutojmë proces verbalin, ndërkohë gjithë bota flet për Arubën. Ne këtu diskutojmë proces verbalin, ndërkohë Departamenti Amerikan Shtetit thotë që ka një qeveri të tërë që gjen kohën për të shkuar në Aruba, po nuk gjen kohën ky gjatoshi juaj të vi këtu të përballet me opozitën. Deputetja Ina Zhupa ngriti shqetësime për kompetencat e komisioneve parlamentare, duke theksuar se Komisioni për Nismën Qytetare, bashkëpunimi në mbikëqyrjen institucionale, po me rolin e vendosur nga legjislatura e kaluar dhe kjo cënon ekuilibrin e raportimeve të institucioneve të pavarura. Që nga ora 9 në orën 10 ju të sillni 17 projekt ligje të reja të pacaktuara komisionet përgjegjës dhe përdhënie mendimi, thjesht dhe vetëm sepse kështu keni marrë urdhrin nga qeveria. Së dyti, ne kemi paraqititur mocionin me debat për programin politik. Nuk ka ende një datë në projekt kalendarin tuaj, në projekt programin tuaj, ndërkohë që duhet ishte baza e fillimit të diskutimeve të këtij kuvendi dhe e interesit publik, sepse ne ende sot nuk kemi debatuar se çfarë pritet të ndodhë në 4 vitet e ardhshme, prioritetet ose jo prioritetet e kësaj qeverie. Prap këtë e keni lënë pa datë. Një projekt ligj përkundrejt 19 që keni nga qeveria, një që ka ardhur nga deputetët, i cili duhet ishte prioritet për shkak se rolin ligjvënës e kanë deputetët, është i vetmi që është pa datë. Ndërkohë, deputetja Jorita Tabaku kërkoi që raportet e institucioneve të pavarura të mos ndahen në komisione të ndryshme, duke përmendur shembullin e komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale. Është e pakonceptueshme që të kemi një komision parlamentar për nismën qytetare dhe monitorimin e institucioneve, të cilët do të dublojnë punën e komisioneve të tjera. Jeni në shkelje të kushtetutës dhe në shkelje të rregullores së kuvendit për sa i përket kësaj pike. Dhe unë besoj që të gjithë kolegët këtu biem dakord që çdo komision se çdo institucion ka një komision përgjegjës. Kjo reflektohet në kalendar, kjo reflektohet në projekt program dhe bën një ndarje të qartë të komisioneve. Kreu i grupit parlamentar Partisë Socialiste Tauland Balla argumentoi se modeli i ndjekur është i ngjashëm me praktikat parlamentare të vendeve të Bashkimit Evropian dhe se përfshirja e Komisionit për Nismat Qytetare dhe mbikëqyrjen institucionale nuk cënon kompetencat e komisioneve të tjera. Pra komisioni që e ka mbuluar në mënyrë tradicionale dhe përfshirja si komision përgjegjës i Komisionit për Nismat Qytetare dhe mbikëqyrjen institucionale është gjëja më e mirë që po bëjmë. Mbledhjet do të jenë përbashkëta dhe nëse nuk do të ketë dakordsi për drejtimin e mbledhjes së kryetari i kuvendit, ai që e përcakton kush do të drejtojë, po jam i sigurt që do të gjehet gjuha dhe. Për raportin e dashit mbi klimën e biznesit në Shqipëri, opozita u shpreh se ky raport nxin Shqipërinë dhe tregon realitetin e korrupsionit në vendin tonë. Ekonomia shqiptare dhe zhvillimi i saj mbeten të ndjeshëm ndaj korrupsionit për hapur. Kush e bën korrupsionin? Ja ku e ke organizatën kriminale. Këta bëjnë korrupsionin me nënkrye narkosin. Po. Ndaj krimit organizuar. Kush është krimi organizuar? Karteli Troplini, karteli Qela, Isuel Qelës, karteli i Xhabave e tjerë. Këto janë krimi organizuar. Po këta ju kanë sjellë gjysmën tuaj këtu, ndaj ju e mbyllni. Ju e mbyllni se zguxoni të flisni kundër padronëve. Nga mazhoranca, fjalën e ka marrë zëvendës kryeministre Belinda Balluku, e cila duke folur për investimet e huaja në vendin tonë, theksoi se vetëm në 6 mujorin e 2 të vitit janë rritur me 8 milion euro. Investimet e huaja që vetëm në 6 mujorin e 2 të vitit janë rritur me 8 milion duke shkuar 759 milion euro investime vetëm për vitin 2025.
mos t'i krahasoj me 2013, se pastaj thonë ja, akoma krahasoni me 2013, po ç'të bëjmë? Të krahasojmë me veten tonë. Të gjithë kolegët e mi këtu nuk kanë qenë kur në Aruba, edhe mund t'i kishte rënë rruga për punë apo për nuk e di konventa, takime etj, po asnjëri nga ne nuk ka qenë në Aruba. Megjithatë, opozita nuk pranoi argumentet e mazhorancës dhe praktisi sallën gjatë fjalës së Ballës, duke e konsideruar miratimin e kalendarit të punëve një akt të njëanshëm. Pavarësisht largimit të opozitës, mazhoranca miratoi kalendarin dhe programet e punimeve të kuvendit për periudhën 29 shtator-17 tetor, vetëm me votat e saj, duke vendosur rendin e ditës për 3 javët e ardhshme.